20% dhe duke i falur 816.000 metër katror tokë dhe pjesa tjetër që është dhënë më mbrapa, ne nuk do investojmë ke Porto Romano. Çfarë ndodhi? Por edhe fitimi që ne pritshim do ishte nëse mbas 20 vitesh ky projekt do të ishte rentabël. Ndërkohë që ne keshim të gjitha mundësitë që porti i ri të zgjerohej në portin e Durrësit, pra se ky ishte edhe marrëveshja e vitit 2020, marrëveshja e 140 me Emiratet e Bashkuara. Pra që të zhvillohej porti i Durrësit, pra ajo të bëhej jahtë marina, dhe këtë e bëri kryeministri Rama për interesat e tij, dhe në Porto Romano mund të bëhej shumë mirë një port jahtesh. Atëherë, përpos gjithë këtyre problematikave, ne shkojmë edhe me një rritje tjetër të kostove të ndërtimit, sepse në vitin 2022 e në vijim, doli Belinda Ballugu dhe më pas të gjithë ata që janë pjesë, që ishin pjesë e shpurës së saj, dhe thonin që do jetë 300 milion, do të jetë 400 milion, do të jetë kaq, do të jetë kaq, dhe si përfundim me shifrat e sotëm, ne do paguajmë mbi 2 miliard euro për portin e ri që do të bëhet në Porto Romano, dhe siç e thash, në perspektivë çfarëdo që të ndodhi do ketë humbje për Shqipërinë, por edhe për partnerët tanë, të cilët janë Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe ndërkombëtarët. Prandaj thash që fillimisht SPAK-u e ka të gjithë situatën në dorë për të ndërhyrë sipas ligjit, kanë mundësi edhe sipas kodit procedurës penale për të Ja, se ke një problem me telefonin, kam përshtypjen, Adriana. Po ne të shohim shumë mirë ndërkohë. Okej, nëse ashtu atëherë po ne të shohim shumë mirë, mund vjosh. Je shumë i qartë. Atëherë po, dhe SPAK-u, siç e thash, ka të gjithë tagrat ligjore, jo vetëm për ta pezulluar, pra, sepse mund të bëj sekuestro mbi projektin e Porto Romanos dhe mund t'i kthej shumë mirë palët në gjendjen e mëparshme që ne përveç se të mos vazhdojmë të paguajmë nga buxheti i shtetit, të gjenerojmë shpenzime që nuk i dim se kush do të jetë dobishmëria e tyre, po nga ana tjetër ne të mos vazhdojmë me veprime antikombëtare dhe të papërgjegjshme për të ushtruar këtë ndikimin negativ në gjithë raportet gjeopolitike që ka Shqipëria. Ndërkohë, ministri, të lutem që ta përmbyllim këtë. Për ta mbyllur, ministri më mirë të mendoj se çfarë relatash do ketë shumë shpejt përpara SPAK-ut, sepse situatën edhe ai nuk e ka të lehtë dhe jo më kot këta njerëz janë zgjedhur nga kryeministri Rama, sepse ai e di shumë mirë që çfarëdo lloj zgjedhje që të bëj, situata do t'i shkoj patjetër tek emri i Edi Ramës. Po, dhe meqense